patinave elektrike ka dyfishuar rastet e përdoruesve të tyre të cilët kanë pasur nevoj për trajtim spitalor për shkak të frakturave. Policia thot se problem shqetsues është përdorimi i tyre nga minorenët të cilët janë edhe shkelësit më të mëdhenj të rregullave të qarkullimit rrugor. Rastet e të lënduarve nga aksidentet me monopatinat elektrike që kërkojnë trajtim mjekësor janë shtuar ndjeshëm. Në spitalin e traumës në Tiranë mjekët thonë se këtë vit ka pasur dy herë më shumë pacient me fraktura. 2023 ka qenë 214 raste, 2024 e thonë 554 raste, pra dy fish më shumë. Traumat e sistemit muskuloskeletik që përfshin fraktura, thyrjet e kockave të ndryshme, të kraut, të këmbëve poshtë, të legenit, të brinjive, të kokës, traumat e kokës, traumat e qafës, traumat e barkut, këton që me dëmtimet të organit bronç. Të dhënat në spitalin e traumës tregojnë një fakt shqetësues se mes të lënduarve janë edhe shumë fëmijë. Përdorimin masiv të këtyre mjeteve e konfirmon edhe policia rrugore. Mosha që paraqitet më shumë e moshat e reja, ajo që më shqetëson më shumë mua 10 vjeç deri 18 që ka filluar ta përdorin mas. Fotot e fundit janë shtuar masivisht përdorimi i moshave minorene të kësaj kategorie dhe janë burim ngjarjes rrugore. Efektivët e policisë rrugore thonë se përdoruesit e skuterave elektrik po kthehen në një rrezik jo vetëm për veten e tyre, por edhe për kalimtarët dhe përdoruesit e tjerë të rrugës, pasi nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, siç duket edhe në këto pamje të filmuara nga kamera e televizionit Klan. Ka disa raste kur këto kategori nuk respektojnë sinjalizimin vertikal, vazhdojnë lëvizjen tonë se sinjalizimi i semaforit ndalon atë, qarkullojnë në korsitë dedikuar në trotuare që janë korsitë dedikuar për këmbësorët, qarkullojnë në karre gjatë edhe pse në afërsi mund të ketë një korsitë dedikuar për përdorimin e kësaj kategorie. Sipas ekspertëve të policisë rrugore, drejtuesit e skuterave elektrik duhet të qarkullojnë në korsinë e biçikletave. Në rastin kur një e tillë mungon, ata duhet të qarkullojnë në anë të karaxhatës dhe jo përmes makinave, si dhe duhet të respektojnë edhe semaforin, si mjetet e tjera që qarkullojnë në rrugë.